Ustan Laver Bariu, si që thërasin të gjithë në përmet, prej vitesh për shkak të moshës nuk mund të luaj me klarinet, instrumentin që e bëri të njohur në mbar vendin, por në festën për 85 vjetorin e lindjes së tij, mjeshtri i madh dhe jeti emocionuar, nuk ka nguruar të përcjell disa vargje të një këngë përmetare. Tregojnë se Laveri është dashuruar me instrumentin që në moshë të re kur mësoi të binte klarinetës në mënyrë autodidakte. I vlerësuar me disa çmime, muzika me saze e Laver Bariut renditet edhe në krye të listës së ISO polifonisë përfshirë në UNESCO. Emri i tij është i lidhur pasdijshmërisht me atë që ne sot e quajmë muzika qytetare me saze, që në një lloj kuptimi është edhe shprehje krenarisë ISO polifonisë popullore, atë çka ju e dini që UNESCO e ka shpallur si pjesë e listës botërore të dukurive shpirtërore. Në ndër të mjeshtër Laverit, por dhe figurave të tjera të njohura të kësaj zone, Bashkia e Përmetit ka vënë në bulevard yjet me emrat e tyre.